apo vuan Donaldi për ndarje nga Beatrix Ramosaj, vjen me një mesazh të veçantë. Të gjithë fansat Donald Trix sa pa dyshim që janë shumë të mërzitur nga ndarja që çifti bën sapo Donaldi doli nga shtëpia Big Brother VIP. Disa e prisni në fakt dhe disa jo ndarjen e çiftit pasi ata dukeshin të dashuruar dhe duket se romanca e tyre do të zgjaste edhe shumë gjatë. Por duke mos marrë parasysh të gjitha këto, Donaldi publikon një foto në profilin e tij në Instagram dhe fansat e kanë marrë një foto të trishtuar, sikur ai është duke vuajtur për ndarjen nga Beatrix Ramosaj. Në fakt, Donaldi nuk është duke vrarë mendjen shumë për ndarjen që ka patur me këngëtaren Trixën, por gjithashtu është duke shijuar jetën e tij.